Tregui pare elektroniki grave rurale, hapi shtande të saj virtual, nëse cilën prejtjeskave do të mund të gjeni ushqime vendore të prodhuara, të shëndechme të sigurta dhe të mbrojtura, të prodhuara nga duarte grave punëtore nga zonat rurale. Prandaj rreth 84% e grave në zonat rurale patën efekte negative në të ardhurat e tyre gjatë pandemisë COVID. Tregjet u mbyllën, njerëzit kishën frikë të bënin pazar ose të kontaktonin me njerëz të tjerë, ndërsa fermat bujqësore u gjendën si zanate që po vdisnin. Dhe nga këtu u lind nevoja për të gjetur një punë, një mënyrë të re për të promovuar dhe shitur ushqimet lokale të prodhuara në vend, ku dhe lindi ideja e e-tregu të parë virtual për gratë në zonat rurale, e cila ide erdhi nga ato përmes vizitave dhe bisedimeve që ne i zhvilluam në teren. Si u zhvillua dhe u rrit tregu i parë online i grave në prodhimet bujqësore? Ja sum Zhivka Gjurqinoska, individuale në zemjodelec, o cilë të mqarisht. Në që se zanimavam së zemjodelstvo, pëqenjë ka pëqenica graf Leshnici i... Koalicioni Rurali, cili e konsideron barazin gjinore në zonat rurale si një prioritet strategjik, e mor iniciativën për krijimin e tregut të par elektronik rural për femra, si përgjigje ndaj efekteve negative të pandemisë COVID, e cila ka nxitur komunikimin online dhe digitalizimin e sektorit të bujqësisë dhe zhvillimit rural, pra të udhëhequr nga ideja që nëse nuk mund të shitet në treg, mund të shitet në mënyrë elektronike. Koalicioni Rural përgjatë gjithë vitit së bashku me partnerët dhe mbështetësit si dhe me gratë nga zonat rurale punuan në ndërtimin e platformës së e-tregut të parë të grave rurale. Tezga jon, një emër që aludon me prodhimin ton vendas të frutave, perimeve, produkte qumshti, mjalt e të tjerë. Dhe kjo pikërisht nga rajoni ynë dhe prodhimet nga gratë tona. Përmes ndërtimit të platformës u ndërtuan një sër partneritetësh ndërsektoriale, pra partneritet me sektorin e biznesit, komunat, institucionet dhe atë në drejtim të qëllimit dhe kauzës kryesore, nën të cilën u zhvillua ndërtimi i tregut, që është askush të mos lihet jashtë. Nuk e një po krajtoa shtu imati drugi životni predizvici, a se pa ku qestruvat. Posetete go nashi od sajt i kupete delot proizvodite. Në të njëjtën kohë, ky aktivitet kontribon drejt për drejt në avancimin e pozitës sociale dhe ekonomike të grave në zonat rurale, por gjithashtu kontribon në arritjet e objekteve të kombeve të bashkuara për zhvillim të qëndrueshëm, në veçanti qëllimi 2 për 0 uri, qëllimi 5 për barazi dhe qëllimi 8 që i referohet rritjes ekonomike dhe punës së denjë për të gjithë. Kjo vetëm se tregon rëndësinë e një tregu të tillë dhe rrit vlerën e punës së grave dhe produkteve të tyre. Ky trek ndërveprues me tezga të mbushura me ushqime të shijshme dhe të prodhuara në vend, nga duart e grave tona nga zonat rurale, është unik, sepse përveç ofrimit të produkteve bujqësore, jep mundësinë edhe për t'u njohur me historinë e jetës së grave, por edhe me prodhimin, traditat që ekzistojnë ende në vendin ton dhe bëjnë atë të ndryshëm nga të tjerët, duke ofruar histori të fshehura prej shekujsh që flasin pikrisht për origjinën ton në rurale, traditën ton, prodhimin ton ushqimor, ushqimin e famshëm dhe të njohur kudo në botë. Celu të mqevishte, mlad zemjodelec, shlim na moja farma. Zamaluvam site mladi zemjodel krishtose, za da se začlinat, за да можеме нашите производи да ги продаваме преку онлайн. Këtë vit, dita ndërkombëtare e gruas rurale, 15 tetori, u shënua nga kombet e bashkuara me mesajin gratë rurale prodhojnë ushqim të shëndetshëm dhe të sigurt për të gjithë ne, dhe në veçanti kontributin e tyre në krijimin e komuniteteve të qëndrueshme rurale. Si lidere në komunitetit Pringavin dhe gjithashtu si antare të Tezga Jon, përmes një video storie, shihni se çfarë kanë për të thënë gratë nga zonat rurale, edhe pse një trek i tillë elektronik është i rëndësishëm për përfshirjen e tyre në sferën elektronike dhe sociale në shoqëri. Makedonska trpeza. Vaka izgleda trpezata vo seko edno domaćinstvo vo ruralnite sredini. I tokmu ni selata Низ нашата држава, ваквите трпези најчесто се подготвени од вредните раце на нашите жени од руралните средини. За да ова дојде до вашата трпеза, посетете ја, односно посетете го првиот виртуелен женски е-пазар, каде што на тезгите на нашите жени од руралните средини
ќе може да ги видите најразличните производи кои што се локално произведени, здрави, а често пати и органски. Тезга Јонкан бини чин антаре гра, та силат промовојн продимин вендор та ушимет га тет районет Браноре дhe мун та визитоот на линкон www.nashatezga.mk ку мун та блини дhe продуктет е тюре ку нга ана тјетер контрибојм дрејт пър дрејт на форцимин е тюре економик, контрибојм пър те дален га хија е падукшмарис дhe економис информале. Видео сторија оште реализуар ме мбështетје финансиаре та ќеверис Republikës e Maqedonisë e Veriut në kuadër të projektit E Tregu i Grave Rural. Përmbajtja e kësaj video është përgjegjësi e koalicionit rural dhe në asnjë mënyrë nuk mund të konsiderohet se e njëjta, përfaqëson pikpamjet e qeverisë Republikës e Maqedonisë e Veriut.